Gjykata kushtetuese rrëzoi kërkesën e deputetëve demokrat për shfuqizimin e ligjit për menaxhimin e parkut kombëtar të Butrintit. Gjykata vlerëson se marrëveshja për administrim nga Fondacioni për menaxhimin e Butrintit është kushtetuese. Për cënimin e parimit të kontrollit të financave publike, gjykata vlerësoi se nuk vihet në diskutim ushtrimi i kompetencës së KLSH për të kontrolluar financat publike pavarësisht llojit të entitetit që i administron ato. Për cënimin e parimit të ndarjes së pushteteve, gjykata vlerësoi se argumentet e paraqitura kanë të bëjnë me përplasje me sakteve ligjore në fuqi, për rjedhoj nuk bëjnë pjesë në jurisdiksionin kushtetues. Gjykata shqyrtoi në themel pretendimet për cënimin e identitetit kombëtar dhe të trashëgimisë kulturore, ku vlerësoi se pavarësisht transferimit të kompetencave administrative tek Fondi Shqiptar Amerikan për Zhvillimin, shteti vijon të ruaj atributet e tij sovrane dhe marrëveshja ka krijuar mekanizma garantues. Marrëveshja përcakton gjithashtu detyrimin e fondacionit për të raportuar në mënyrë periodike për gjendjen e konservimit të pasurisë kulturore, ndërkohë që ministria ngre bordin e monitorimit, i cili mund të ushtrojë kontroll në vend për vlerësimin e gjendjes së konservimit të pasurisë, vënë në dukje gjykata kushtetuese. Dy vite më parë qeveria shqiptare vendosi që menaxhimi i parkut kombëtar të Butrintit të kryhet nga një fondacion i krijuar nga Ministria e Kulturës dhe AADF për një afat 10 vjeçar me të drejtë ri për të rritjeje. Ligju miratua nga kuvendi në maj 2022 dhe shkaktoi protesta e debatet të ndezura nga shoqëria civile dhe deputetet opozitar që dyshojnë për shfuqizim të palishëm dhe antikushtetues të një pasurie të madhe të vendit, e cila mund të dëmtohet nga menaxhimi përmes kësaj forme. Një grup e 36 deputetësh opozitari kërkuan gjykatës kushtetuese të shfuqizojnë si antikushtetues ligjin për administrimin e parkut kombëtar të Butrintit.